Betejë në Tiranë është betejë politike. Të dy kandidaturat, do hën ajo që vërej unë momentalisht është që hapësira mediatike që zënë të dy kandidatët është shproporcionale. Sepse kandidati aktual ka hapësirë të madhe mediatike në gjitha këto. Megjithatë, çfarë ndihet në terren ose çfarë shohim ne në terren është që Tirana ka garë. Tirana ka garë dhe Belind Këlliçi është një sfidant real i Erjon Veliaj. Mos harrojmë, kemi një kryetar bashkie nga majoranca si Veliaj që kërkon mandat tret, nuk shkite nga pushteti, domethënë është i ri. Ka marrë dy mandate, ka qeverisë Tiranën dy mandate, me të mirat, me të këqijat e ti, bilancet dihen paka shumë se si janë bilancet, dhe më thonë, vjen me premtime që nuk do jap leje ndërtimi e mush Tiranën me ato, vjen me premtime që thot nuk do ketë ujt pishëm 24 orë, nuk ka, vjen me premtime që thot do vi autobuzi çdo 5 minuta në stacion, vjen çdo 25 minuta, pra për dishmëria e prekshme kjo nga kjo. Do më thonë, kështu që vetë fakti që ai ka dëshirën të kandidojnë dhe një mandat tret, duhet bëjnë qytetarët që ti thonë stop tani bolë, se do thonë, këte nga ana tjetër flasin, kritikojnë këto politikanët e vjetër që sikin nga pushteti, nuk lëshojnë detyrat, nuk është dhe kështu. Ndërsa Këlliç është një politikan i ri, tani ka hyrë në politikë, ka marrë një risk që nuk e merë kollaj kush në politikën e sotme, se ruinë rehatin më shumë, kalon mandatin e deputetit, ka ardhë në gjysëm, ka ardhë për të hyrë për të shërbyrë bashkisë Tiranës, ka pas pozicionimet forta politike për moshën e ti dhe për historinë politike që ka, dhe më ka pas qëndrime shumë të forta politike, pra ka fibër politike si kandidat, dhe unë mendoj që e rezikon ka një garë shumë të fort për Tiranën, dhe në qose qytetarët do votojnë të pa intimiduar, do votojnë pa u bërë presion e shantaj, pa u bler vota, ose pa u monitoruar nga aktivisti, që e në to patronazhisti, mendoj se Këlliçi është kandidat që i fiton Tiranën, mund të fitojnë Tiranën.